Kto faras një komend nga njerëz të 3-4, faret, sidomos të 4. Ti s'ke po faret kush jori aty. Rria ti ulur dhe ngrohtë vendin aq ditë bërë. Un kam shumë punë sepse për atë djalë kam shpreh fëlqim një herë, dy herë. Ato nuk e ditin se çfarë do bëhej deri në fund, do kur ta shohë fytyrën tënde. Ti të zgjodhi. Kujdes me atë fytyrë. E para punës ai ka gjetë gjithë gocat. Kujdes me termat që më drejton ti. Ai ka gjetë